Pas 4 muajve diskutime, drafti që do të ligjëroj bastet është rikthyer në kuvend. Zëvendës Ministri e Financave Vasili Kavjero theksoi se në bashkëpunim me grupet e interesit janë ripar kriteret për kompanitë që do të licencohen dhe lidhen me eksperiencën apo me kapitalin që duhet të kenë për të aplikuar. Shenc është të theksuar shumë dhe kriteri financiar, që ta do të thot, ne kemi kërkuar dhe kemi diskutuar në fakt edhe me ju dhe gjejmë dakordësi të plot që licenca të filloj nga një nivel minimal dhe mëtej, kush ofron më shumë pa diskutim që do të ketë edhe një avantazh më shumë krahasuar me të tjerët, pra që lidhen me elementët e garës, elementi financiar krahas dhe elementet të tjerë teknik apo dhe elementi ligjor, se cilët do të përcaktohen me vendim të këshillit të ministrave. Një tjetër ndryshim në draft është parashikuar edhe për moshën e lojtarve në bingo dhe në lotarit kombëtare, ku është propozuar ulja në 18 vjeç nga 21 vjeç. Të ulet fasha e atyre të cilët do të luajnë në këto dy lojra, por dhe fasha e të punësuarve nga 21 në 18 vjeç. Sigurisht ne kemi dashur të ruajmë një standard, i cili është i përgjithshëm për të gjitha kategoritë lojrave të fatit, por këto mund ta lëmë edhe në gjykimin në vendimarrjen e komisionit. Kriu i Komisionit të Ekonomisë Eduard Shalsi tha se futja e kazinove online është lënë për një moment të dytë, pasi kërkohen një sër ndryshimesh ligjore. Ato duhet jenë pjesë e re e ligjit. Dhe ti jepet mundësia të gjitha kompanive që do të aplikojnë për licenca, të kishin pjesë të ofrimit edhe kazinot online. Tu nuk ka një dakordësi. Drafti për lojrat e fatit pritet të kaloj për miratim në datën 8 shkurt në kuvend.